Sulmi i Iranit në Izraelit shton frikën për zgjerimin e konfliktit në Lindjen e Mesme. Evropa forcon thirrjet për armpushim, ndërsa afron për vjetori sulmit Hamasit në Izrael. Rusia pushton qytetin Ukrainas Vuledar pas 2 vitesh rezistencë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni i dërguari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, tha sot në Prishtinë se autoriteteve në Kosovë mungon vullneti politik për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Do të kemi edhe një material mbi mendimet e opozitës për tivën pushtetësi dhe ekspertëve në Maqedoninë e Veriut mbi 100 ditë të para të qeverisë së kryeministrit Mickovski në detyrë. Këshilli i sigurimit i Kombeve të Bashkuara po diskuton mbi konfliktin që po përshkallëzohet në Lindjen e Mesme. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Iranin nga ky takim që të mos sulmojë Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin. Veprimet tona janë mbrojtëse, tha ambasadori amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield, duke shtuar se regjimi iranian do të mbahet përgjegjës për veprimet e tij. Ajo tha se Këshilli i Sigurimit duhet të dënojë sulmin e Iranit dhe të vendosë pasoja serioze ndaj rojes revolucionare të Iranit për veprimet e saj. Sekretari i përgjithshëm i Organizatës Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, kërkoi ndërprerje të menjëhershme të përshkallëzimit dhe shkëmbimit të sulmeve që sipas tij po i çojnë popujt e Lindjes Mesme drejt humnerës. Në një letër dërguar Këshillit të Sigurimit të martën, Irani justifikoi sulmin ndaj Izraelit duke quajtur akt vetëmbrojtës, duke cituar veprimet agresive të Izraelit. Ndërkohë ministri i jashtëm i Izraelit njoftoi sot se e ka shpallur zotin Guterres persona non grata, duke akuzuar se është treguar i njanshëm ndaj Izraelit. Ky vendim thellon përçarjet ekzistuese ndërmjet Izraelit dhe Kombeve të Bashkuara. Ndërkohë sulmi i Iranit ndaj Izraelit ka shtuar frikën për përshkallëzim në Lindjen e Mesme, ndërsa të dyja vendet lëshuan paralajmërime ndaj njëri tjetrit. Izraeli është zotuar se do të kundërpërgjigjet, ndërsa Teherani tha se Izraeli duhet të ndalë dhunën në rajon. Izraeli njoftoi gjithashtu se 7 ushtarë të tij janë vrarë gjatë luftimeve në Liban, një ditë pasi njoftoi se kishte nisur ofensivën tokësore në këtë vend. Irani tha se sulmi me raketa ishte në shenjë hakmarrje ndaj fushatës izraelite kundër Hezbollahut në Liban, organizata aleate e Teheranit. Ushtria izraelite tha se shumica e raketave u interceptuan dhe u shkatruan në ajër, megjithse disa ranë në Izraelin qendror dhe jugor dhe 2 persona u plagosën lehtë. Ishte i fundit në një sër sulmesh të përshkallëzuara në një konflikt shumë vjeçar mes Izraelit dhe Iranit dhe aleatëve të tij arab. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se sulmi i Iranit dështoi. Ai u frenua fal sistemit të mbrojtjes ajrore të Izraelit, i cili është më i avancuari në botë. Falenderoj gjithashtu Shtetet e Bashkuara për mbështetjen e tyre në përpjekjet tona të mbrojtjes. Zoti Netanyahu betua se Irani do të paguajë një çmim për sulmin. Irani bëri sot një gabim të madh dhe do të paguajë për këtë. Regjimi i Iranit nuk arrin ta kuptojë vendosmërinë tonë për të mbrojtur veten dhe për të hakmar kundër armiqve tan. Presidenti i Iranit Masud Pezeshkian tha se vendi i tij do të përgjigjet edhe më me forcë nëse Izraeli vazhdon fushatën në Liban. Kupola e hekur që ata kanë ndërtuar nuk është prej hekuri, është më e brishtë se qelqi. Bota duhet të ndëshkojë një regjim të tillë apartheidi, gjenocidal. Shtetet e Bashkuara që kishin njoftuar Izraelin për sulmin e pritshëm, gjithashtu e dënuan goditjen e Iranit. Make no mistake, the United States is fully supportive of Israel. Presidenti Joe Biden tha se administrata e tij është plotësisht në mbështetje të Izraelit. David Aaron Miller, analist i Fondacionit Carnegie për Paqen, i tha zërit të Amerikës të mërkurën se Izraeli do të përgjigjet dhe se izraelitët janë të vendosur të vazhdojnë përpjekjet për të dobësuar Iranin dhe aleatët e tij në rajon. Por Lindja e Mesme është një rajon shumë i paqëndrueshëm dhe nuk duhet të kemi pritshmëri të mëdha që këto arritje ushtarake të Izraelit të përkthehen në suksese politike. Banorët e Jeruzalemit që kishin dalë të mërkurën për të bler ushqimet e fundit për para vitit të ri hebre, thanë se kishin frikë gjatë sulmit, por i besonin ushtrisë izraelite.
Kisha frikë për fëmijët, nipërit dhe mbesat, po u telefonoja atë çdo moment, ishte e frikshme. Por falë Zotit mbetëm të sigurt dhe po luteshim për të gjithë popullin e Izraelit. As long as we follow the home commands. Për sa kohë që ndoqë mullëzimet e komandës së ushtrisë, që të hynim në dhomën e sigurt, e dija se do ta kalonim. Por në Gaza, Irak, Jordani dhe Yemen, banorët i përshëndetën sulmet, duke nxjerrë edhe një herë në pa tensionet e thella rajonale. Izraeli nuk ka dhënë shenja se do të ndalë veprimet e tij në Liban. Ushtria tha sot se njësitë e rregullta të këmbësorisë së saj dhe ato të blinduara po i bashkoheshin operacioneve toksore në vend. Izraeli po e forcon praninë në Libanin jugor, ndërkohë që vazhdon të godas Hamasin në Gaza. Këshilli i Sigurimit po diskuton për zhvillimet e fundit. Izraeli ndaloi sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres hyrje në vend, pasi siç tha ministri i jashtëm i vendit, ai nuk e dënoi sulmin e Iranit. Ndërkohë Italia ka thirrur një mbledhje urgjente të G7-s lidhur me krizën në Lindjen e Mesme. Ndërsa afrohet për vjetori sulmit të 7 tetorit nga militantët të Hamasit në pjesën jugore të Izraelit, shumë vende europiane po forcojnë thirrjet e tyre që Izraeli t'i jap fund luftës në rripin e Gazës për shkak të shqetësimeve mbi rritjen e numrit viktimave mes popullatës civile. Sulmi i Hamasit ndaj Izraelit në 7 tetor të vitit të kaluar, në të cilin u vran 1200 njerëz, shkaktoi zemrime së aleateve evropian dhe u pasua me një val mbështetjeje për Izraelin. Hamasi dhe ata që mbështesin Hamasin janë plotësisht përgjegjës për këtë veprim të tmerrshëm terrorist. For this appalling act of terror. Izraeli u përgjigj me sulme ajrore ndaj pozicioneve të Hamasit dhe ndërmori operacione ushtarake toksore në rripin e Gazës. Në fund të vitit 2023, Ministria e Shëndetësisë e drejtuar nga Hamasi tha se rreth 22.000 palestinezë ishin vrarë. Shqetësimi filloi të rritej për numrin e lartë të viktimave civile. Qeverit përëndimore e patën shumë të vështirë të tërhiqeshin nga mbështetja e qartë filestare që i dhanë Izraelit. Kishte shqetësime globale edhe për sasinë e ulët të ndimave që lejoheshin të hynin në rripin e Gazës. Afrika e Jugut ngriti akuza për gjenocid ndaj Izraelit në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë, që u mbështeten edhe nga vende të tjera si Spanja, Irlanda dhe Belgjika. Izraeli këmbgul se po vepron në përputhje me ligjin ndërkombëtar. Negociatat për arritjen e një armpushimi deri më tani nuk kanë sjellë rezultate. Evropianët nuk kanë ndikimin dhe fuqinë e Shteteve të Bashkuara për të marrë veprime mbi këtë çështje, përveç angazhimit në përpjekjet diplomatike. Pa trysni të fortë ndaj qeverisë së kryeministrit Netanyahu, asgjë nuk do të ndryshojë. Në Korrik, Britania hoqi dorë nga një plan për të kundërshtuar një urdhër arresti të gjykatës penale ndërkombëtare për kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu, të bazuar në akuzat për krime lufte. Në shtator, Britania njoftoi se po pezullonte disa shitje armësh për Izraelin. Britania po ndërmerr më shumë hapa për të shprehur pakënaqësinë ndaj disa veprimeve të Izraelit. Por, në një vizit ditë më parë në Izrael, dëgjova shumë njerëz që thoshin se nëse duhet të zgjedhim me sigurisë dhe mbështetjes ndërkombëtare, ne gjithmonë do të zgjedhim sigurinë tonë. Security and international support will take security anytime. There's no contest. Gjermania është furnizuesi i dytë më i madh i armëve për Izraelin pas Shteteve të Bashkuara, por edhe Berlini ka pezulluar disa eksporte armësh. Gjermania bëri këtë për arsye se nuk dëshiron të ndikohet nga veprimet të mundshme ligjore. Vendet evropiane i ofruan Izraelit mbështetje të fortë në prag të 7 tetorit. Pas një viti konflikti brutal i cili vazhdon të përshkallëzohet, shumica e tyre tani po bëjnë thirrje për përfundimin e luftimeve. Por, pas sulmit të djeshëm të Iranit me raketa balistike kundër Izraelit, kryeministri Netanyahu tha se Irani do ta paguajë shtrenjtë sulmin, ndërsa Teherani tha se çdo hakmarrje nga Izraeli do të sillte një përgjigje nga Irani me një shkatërrim të madh, duke shtuar kështu friken për një konflikt të gjerë rajonal. Trupat ruse, duke se kanë marrë në kontroll qytetin lindor të Ukrainës Vuledar, i ndodhur në majtë një kodre me rëndësi taktike. Forcat ukrainase u kishin rezistuar sulmeve intensive që kur Rusia nisi agresionin e saj në vitin 2022. Përparimi i forcave të Moskës ka nënvizuar epërsinë e madhe të Rusisë në njerëz dhe pajisje, ndërsa Ukraina kërkon më shumë armë nga aleatët perëndimor.
Komanda ushtarake lindore Ukrainës tha se kishte urdhëruar tërheqjen nga qyteti me rëndësi strategjike për të shmangur rrethimin nga trupat ruse dhe për të ruajtur personelin dhe pajisjet ushtarake. Ne po bëjmë të gjitha përpjekjet për të siguruar tërheqjen taktike të këmbësorisë, por po përballemi me sulme të vazhdueshme. Situata është jashtëzakonisht e vështirë, thot Andrii Nazarenko, komandanti i batalionit të dronëve të brigadës së 72-të mekanike të ushtrisë ukrainase. Ministria ruse e mbrojtjes nuk e përmendi Vuledarin në raportin e saj të përditshëm të fushbetejes. Kanalet ruse në aplikacionin Telegram publikuan video të trupave duke valvitur flamurin rus mbi ndërtesat e shkatruara. Asnjëra pal nuk konfirmon humbje dhe të dy shtetet zakonisht thonë se pala kundërshtare kishte paguar një çmim të lartë njerëzor në betejën për qytetin. Ja kažu që se može bути питання не днів. Tërheqja nuk është çështje ditësh apo javësh, por çështje orësh. Tërheqja do të ndodhë së shpejti pasi ukrainasit nuk do të mund ta mbajnë Vuledarin në këto rrethana, Oleksandr Kovalenko, analist ushtarak. Gazeta Moskovski, Komsomolets, njoftoi më pas se forcat e fundit ukrainase e kishin braktisur qytetin të martë në mbrëmje. Presidenti Vladimir Putin ka thënë se qëllimi kryesor taktik i Rusisë është të marrë nën kontroll të gjithë rajonin e Donbasit, duke përfshirë provincat Donetsk dhe Luhansk në Ukrainën juglindore. Rusia kontrollon rreth 80% të Donbasit. Pavarësisht humbjes së Vuledarit, zëvendës drejtoresha programit për Rusinë organizatën britanike Chatham House, Orisia Lutsevich, thotë se avancimi rus në fushë betejë është shumë i ngadalshëm. Dhe se ukrainasit gjithashtu kanë shënuar një sukses të madh kur morën në kontroll mbi 1000 kilometra katror të territorit rus Kursk. You know, one battle lost doesn't mean that the war is lost. Një betejë e humbur nuk do të thotë se lufta është e humbur. Ukrainasit kanë marrë një pjesë të madhe të territorit rus në kontroll. Është vërtet që kjo nuk ka ndikuar për ndryshimin e gjendjes në rajonin e Donbasit, por kjo mund të ketë ndaluar përparimin e trupave ruse në rajonin tjetër Sumi. Duhet ta shohim situatën në përgjithësi, jo vetëm nga këndvështrimi i një pjese të frontit, thotë zonja Lutsevich. It might have prevented the further invasion into Ukraine was into Sumy region. Ajo shton se Kremlini, i cili e ka ignoruar inkursionin Ukrainës brenda Rusisë, do ta shfrytëzoj kapjen e Vuledarit për të rritur moralin brenda vendit. Si dhe për të shtuar dezinformimin. Добрый день, уважаемые коллеги. Ne padyshim do të shohim një rritje të dezinformimit rus drejt perëndimit. Ata do thonë, shihni, ndihma ushtarake perëndimore është e kotë, pasi Rusia megjithatë po fiton, thot analistja Orisia Lutsevich. Kontrolli mbi Vuledarin, i cili shtrihet në kryqëzimin e fushbetejës lindore dhe jugore, megjithatë është i rëndësishëm për faktin se gjendet pranë një linje hekurudhore që lidh nga dishullin e Krimes, tani më të pushtuar me rajonin e Donbasit. Kandidatët e dy partive për postin e nën presidentit Shteteve të Bashkuara, Demokratit Tim Walz dhe Republikani J.D. Vance, zhvilluan debatin e parë dhe të vetëm mes tyre. Ata folën mbi ekonominë, sulmet e Iranit në Izraelit, kontrollin e armëve dhe tema të tjera. Kandidati i Republikan J.D. Vance dhe kundërshtari Demokrat Tim Walz zhvilluan mbrëmjen e së martes debatin e parë dhe të vetëm nën presidencial. Gjatë debatit për 90 minuta është organizuar nga rrjeti CBS News. Kandidatët diskutuan për ekonominë amerikane, sulmet e Tiranit ndaj Izraelit, kontrollin e armëve dhe tema të tjera. Zoti Vance kandidon për krahasisht presidentin Donald Trump, të cilin zoti Walz e akuzon se përmbysi diplomacinë botërore. We had a coalition of nations. Kishin një koalicion vendesh që kishin bllokuar përparimin e programit bërthamor iranian. Donald Trumpi u tërhoq nga programi dhe nuk e zëvendësoi asgjë. Irani tani është më pranë prodhimit të armës bërthamore se sa ishte më parë, për shkak të udhëheqjes së paqëndrueshme të Donald Trumpit. Zoti Walz kandidon për krahën presidentes Kamala Harris, të cilën zoti Vance e fajsoi për problemet në qytetin Springfield të Ohios, ku ai dhe zoti Trump kanë ngritur pretendime, pa afruar prova, se emigrantët haitian ushqen me kafshë shtëpiake të banorëve vendas.
You have got housing that is totally unaffordable. Strehimi është bërë kryesisht i papërballueshëm për shkak të miliona emigrantëve të palishëm që po konkurrojnë me amerikanët për shtëpi të pakta në treg. Njerëzit për të cilët ndjehemi të shqetësuar janë qytetarët amerikanë, të cilëve u është shkatruar jeta për shkak të kufirit të hapur nga Kamala. Kamala Harris's open border. Lidhur me çështjen e debatuar për të drejtat e abortit, Zoti Vance tha se kjo u takon shteteve ta vendosin. The proper way to handle this. Mënyra e duhur për ta trajtuar këtë, duke patur parasysh hapësirën që të krijon demokracia, është që të lihet në dorën e votuesve dhe shteteve individuale për të marrë këto vendime dhe për të hartuar politikat të tyre të abortit. Their abortion policy. Demokrati Walz tha se vendimi u takon grave dhe mjekëve të tyre. How can we as a nation? Si mund të themi ne si një vend se jeta dhe të drejta tuaja, e drejta themelore për të marrë vendime për trupin tuaj, përcaktohet në baza gjeografike. Is determined on geography. Mbështetësit e kandidatëve ofruan komentet të tyre pas debatit. This was an overwhelming dominating performance. Ishte një debat i dominuar nga J.D. Vance. Mendoj se ai foli drejt për drejt me popullin amerikan për çështjet e rëndësishme si kriza e migracionit të palishëm e shkaktuar nga Kamala Harris. Crisis caused by Kamala Harris. Tim Walz is who he is. Tim Walz është ai që është. E njoh për më shumë se një dekadë. Kam shërbyer me të për 10 vjet në Kongres. Ai është autentik apo jo? Ai nuk ka lustra dhe i hapi zemrën popullit amerikan për çështje që kanë rëndësi për të. Votimet e hershme kanë filluar tashmë në 23 shtete. Nësa kam betur pak më shumë se një muaj nga dita zgjedhjeve, sondazhet tregojnë se gara presidenciale vazhdon të jetë ngushtë. I dërguar i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, thasot se autoriteteve në Kosovë mungon vullneti politik për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Siç njofton korrespondenti ynë Leonard Sheu, ai bëri këto komente gjatë një debate në Prishtinë, ku tha se Bashkimi Evropian po ndjek planin e zbatimit të marrëveshjes së arritur në Ohër. Sipas zotit Sarrazin, hapi tjetër sipas marrëveshjes është paraqitja e projekt statutit mbi asociacionin nga autoritetet e Kosovës. I dërguar i Gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, tha të mërkurës, autoritetin në Kosovë mungon vullneti politik për të themeluar asociacione e komuna me shumicë serbe, posaçërisht në një kohë kur vendi ndodhet në prag të zgjedhjeve të reja parlamentare. Ai bëri këto komente në Prishtinë gjatë një debati lidhur me angazhimin gjerman gjatë 25 vjetëve të fundit në Kosovë. And I can frankly I can understand that this is a hot political debate in Kosovo. Dhe sinqerisht mund të kuptoj se ky është një debat i nxehtë politik në Kosovë dhe se ndoshta për momentin vullneti politik veçanërisht për bazë zgjedhjeve nuk është i mjaftueshëm i fortë për të vazhduar realisht me këtë, edhe për shkak të ngjarjeve në Banjs dhe shumë gjëra të tjera, si dhe frikës dhe thasaj se çfarë mund të sjellë ky asociacion, tha ai. Kosova dhe Serbia janë pajtuar për një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve, por zbatimi i saj ende nuk ka filluar. Në tetorin e vitit të kaluar, zyrtarët më të lartë evropianë i kërkuan Kosovës themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa Serbisë përmbushin e pjesëve të marrëveshjes që çojnë në njëjën de facto të Kosovës. Të dyja palët kanë akuzuar njëra tjetrën për mos përmbushje të marrëveshjes. Zoti Sarrazin tha se Bashkimi Evropian po ndjek planin e zbatimit të marrëveshjes së arritur në Ohër dhe sipas tij hapi tjetër është paraqitja e projekt statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Frankly, forwarding it to the Constitutional Court, it is an offer for Kosovo. Sinqerisht, duke e dërguar në gjykatën kushtetuese, është një ofertë për Kosovën sepse ka pasur reagime se mund të mos jetë në përputhje plotësisht me kushtetutën e Kosovës. Ne kemi thënë në rregull, pra, le të sigurohemi që një proces të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Kështu që unë mendoj se është e qartë se ne mund të kemi shumë argumente teorike dhe argumente teknike për statutin e gjëra të tjera, por në fund bëhet fjalë për vullnetin politik për të vazhduar realisht me themelimin e asociacionit, tha ai. Donika Emini, hulumtuese dhe ekspertë e sigurisë, tha se dialogu në Bruksel është rrëmbyer plotësisht dhe nëse nuk ndryshon plotësisht kroniza dhe angazhimi i shteteve anëtare, ky proces nuk do të çojë askund. Ajo kritikoi përpjekjet e zyrtarëve perëndimor që të kanalizojnë gjithçka përmes asociacionit të komunave serbe. Like you talk about visas, completely technical issue. Taiwan has it. Well, ASM. Ju flisni për vizat, çështje krejtësisht teknike. Tajvani e ka atë, përmendet asociacioni. Pastaj dialogu dhe plani rritës prapë asociacioni dhe pastaj ju flisni për procesin e Berlinit, do shtë asociacioni.
Përpjeka për të vënë gjithçka në deponinë e dialogut të Brukselit po bëhet vërtet e dëmshme për Kosovën, dhe kjo në thelb çon në të gjitha këto si mungesa e komunikimit dhe madje në tensionet diplomatike midis vendeve, nuk mund ta përdorni, tha ajo. Publicisti vetën Suroi tha se nuk mund të zbatohet një marrëveshje nëse njëra palë nuk e pranon atë si një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme. The reservation letter of Ms. Brnabić, of Prime Minister Brnabić at the time. Letra e rezervimit të zonjushës Brnabić e kryeministës të asaj kohe, Ana Brnabić, i bënte të pasbatueshme 8 nga 11 pikat të marrëveshjes së orit. Dhe nëse keni një letër rezervimit që konteston bazën e marrëveshjes, marrëveshja bëhet e pasbatueshme nga ajo anë, tha ai. Zyrtar të Bashkimit Evropian thonë se marrëveshja, pavarësisht që nuk është nënshkruar, është ligjërisht e detyrueshme për Kosovën dhe Serbinë. Sipas tyre, normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet tyre është në qendër të angazhimit evropian rreth Ballkanit Perëndimor, dhe se përparimi në zbatimin e marrëveshjes është i lidhur ngushtë me përparimin e të dy apaleve në proceset integruese. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në Maqedoninë e Veriut, partitë opozitare vlerësojnë se gjatë 100 ditëve të para në detyrë, qeveria e kryeministrit Kristian Mickovski ka vënë në rrezik arritjet e deritanishme të vendit. Por vetë kryeministri thotë se rruga europiane mbetet përparësi për të. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton. Koalicioni i partive opozitare të Frontit Evropian e shikon punën 100 ditë shetë të qeverisë së Maqedonisë së Veriut si një periudhë përplot me nënshmime, sidomos ndaj shqiptarëve, dhe me dështime e skandale. Ali Ahmeti, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, i vlerëson veprimet e kabinetit qeveritar të Kristian Mickovskit si një fushat histerike anti-shqiptare. Ndërkohë zoti Ahmeti e hedh poshtë spekulimet se Fronti Evropian mezi pret të bëhet pjesë e qeverisë. Nuk meritojnë shqiptarët dhe komunitetet e tjera këtë nënçmim e përbuzje. Ne nuk jemi të interesuar fare të jemi pjesë e kësaj qeverie. Bile, kur dëgjoj gjërat të tila, irritohen dhe gjithë ta din të gjithë. Ne nuk jemi gomë rezervë dhe kushdo dhe ka defekte në rrugë në të nga vendohës. Nuk mund të quhet dryshe gjithë histeria që u bë kundër koridoritet përveç se fashizm. Fronti Evropian hedh poshtë edhe akuzat e zotit Mickovski për synimin e destabilizimit të vendit. Ne u kemi thënë që jo. Ndërkohë që ne do ta mbrojmë me shumë vendosmëri demokracinë e këtij vendi. Protestat nuk janë destabilizim, por janë demokratizim i një shoqërie, proces i cili nuk përfundon kurrë. Venko Filipçi, kryetari i Lidhjes Socialdemokrate, shprehet se VMR-ja për këto 100 ditë la vendin në fund të Ballkanit. Mickovski odluçi e nostra no. Mickovski vendosi në mënyrë të njëanshme të ndërpres bisedimet me Bashkimin Evropian sikur shteti të ishte pronë e tij. Ai nuk ka as mandat e as të drejtë ta bëjë një gjë të tillë, tha kreu socialdemokrat. Ndërkaq kryeministri Kristian Mickovski thekson arritjet si ngritja e pensioneve për 40 euro për mbi 330.000 pensionist, investime kapitale sipas tij prej 250 milionë eurosh për komunat, punësimin e 600 mjekëve të rinj, investimet huaja në një shumë prej 600 milion eurosh. A komisit edhe ka? E thot se ardhmja e vendit është në familjen evropiane, por se nuk do t'u alustroj këpucët disa politikanëve evropian si që shpre. Me mua mund të bisedohet vetëm mbi bazën e argumenteve dhe jam i gatshëm t'i pranoj argumentet e tjetrit kur janë më të fuqishme se ato të mijat, tha ai. Ndërkohë analisti i Sensaliu vlerëson se në këto 100 ditë të qeverisë pati kundërthënje të dy fishta, si në relacionin qeveri-opozit, po ashtu edhe në mes vetë partnerëve të koalicionit qeverisës. Këto antagonizma patën edhe efekti negativ të në veprimin e qeverisë, është herët për të bëndë një vlerësim caktë, sepse 100 ditë nuk janë as, janë dështë vetëm një dhjetë e mandatit një qeverie mirë, po ka shumë çështje që janë hapur, ka pak çështje që janë realizuar. Analisti thotë se janë hapur çështje të rëndësishme, për të cilave varet se në çdrejtim do të lëvizë ky koalicion qeveritar dhe vetë Maqedonia e Veriut, e veçanërisht çështjet që kanë të bëjnë me marrëdhëniet ndërtnike. Këto janë indikacione që tregojnë dhe paralajmërojnë zhvillime të bëjshme brenda koalicionit qeveritar dhe që shumë lehtë moment caktuar mund ndodhin edhe me mund të rezultojnë edhe me shpërbërje të koalicionit
formimet koalicioneve tjera. Analistët nuk e përjashtojnë mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare vitin e ardhshëm, edhe pse kjo shumicë parlamentare është shumë afër 2/3 të votave në parlamentin prej 120 vendesh. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Materiali në vazhdim në një me trashëgiminë e ish-presidentit Jimmy Carter mbi arritje dhe dështimet e tij ndërsa dje mbushi 100 vjeç. Kur u rikthye në qytetin Plains të Georgias në vitin 1981, ish-presidenti demokrat Jimmy Carter sapo kishte humbur. Ai u refuzua nga votuesit, të cilët zgjodhin Ronald Reaganin. In office he was a political failure. Mandati i tij ishte një dështim politik, por ai pati suksese të rëndësishme dhe vizionare, thot historiani Jonathan Alter. A i vënë duke atë për të cilën shumë njerëz e mbajnë mend ish presidentin Carter sot, për punën humanitare me qendrën Carter, vendosjen e paqes, luftimin e sëmundjeve dhe krijimin e shpresës në mbar botën. Bëri një punë të shkëlqyer për vëzhgimin e zgjedhjeve në mbi 100 vende, por ish presidentet nuk kanë aq fuqi sa presidentet, dhe lista e arritjeve të tij si president që u neglizhuan, minimizuan apo u harruan krejtësisht ishte shumë e gjatë, thot zoti Alton. Kriza e pengjeve në Iran, rritja e inflacionit dhe embargot e naftës të viteve 1970 dëmtuan trashëgiminë e ish-presidentit Carter në shtëpinë e bardhë. Megjithatë, libri i tij biografik radhitet ndër disa botime që vlerësojnë se 4 vitet e mandatit të tij në shtëpinë e bardhë nuk kishin as pak një dështim. Not just Camp David Accords. Jo vetëm marrëveshjet e arritura në Camp David dhe hapja e marrëdhënieve me Kinën, por edhe një vazhdim të gjatë arritjesh legjislative për mjedisin dhe çështje të tjera, thot zoti Alter. Në vitin 1980, presidenti Carter nënshkroi ligjin për mbrojtjen e 40.5 milionë hektarëve në Alaska. Zoti Alter thot se ky tashmë konsiderohet si një ndër ligjet më të rëndësishme mjedisore të miratuara ndonjëherë. I think we'll remember President Carter. Mendoj se do ta mbajmë mend presidentin Carter si një president që shërbeu në kohra jashtëzakonisht të vështira, të cilët i u desh të përballej me rrethana që ishin jashtë kontrollit të tij, thot profesor Joe Crespino. Ish presidenti Carter takoi shpesh me studentët në Universitetin Emory në Atlanta për të diskutuar rreth vendimeve të mira dhe të këqija që ai mori kur ishte president. Putting human rights front and center. Vendosi të drejtat e njerëzit në qendër të politikës jashtme amerikane. Asnjë president nuk e arriti këtë si Jimmy Carteri. Dhe ishte një moment i rëndësishëm për ta zhvendosur balancën e fuqisë gjatë luftës së ftohtë, thot profesor Crespino. A i përmend disa nga arritjet më të harruara për politikën e brendshme, si riorganizimin e qeverisë federale dhe paksimin e kufizimeve ligjore për linjat aerore, për transportin rrugor të mallrave dhe prodhimin e birrës. We oftentimes associate. Shpesh i atribuojmë ekonominë e tregut të lirë valës konservatore që filloi me Ronald Reaganin, por në fakt Jimmy Carter punoi përpara Reaganit për paksimin e kufizimeve ligjore, thot profesor Crespino. Antarët e kabinetit të tij qeveritar, si ish ambasadori në OKB Andrew Yang, janë mirënjohës për jetën e gjatë të ish presidentit Carter, gjatë së cilës i u dha mundësia të përjetojë interpretime më dëshamirëse të trashëgimisë së tij. Nuk ka vend në botë ku njerëzit të mos kenë diçka të mirë për të thënë për të, i suksesshëm apo jo, thot ish ambasadori Yang. Bota vazhdon të përfitojë nga puna e qendrës Carter, në veçanti në luftën ndaj sëmundjeve në Afrikë. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit, zëriamerikas.com, në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë.